Jemi rikthyer sërish në studio, padyshim në këtë bisedë fund sezoni do bëjmë një bilanc të gjithë zhvillimeve të këtij sezoni, shumë interesant, politik edhe jo vetëm. Gjatë gjithë këtij sezoni kam prezantuar si armik të popullit, sot do ta prezantoj si ish armik, nuk them dot mik, se nuk e di është bërë apo jo mik, po me ish armikun e popullit Rezat Prifti. Rez, kënaqësi të kem studio. Kënaqësi jemi, faleminderit. Bëre mik apo jo? Aty në mbledhëri sipër jemi. Rez, në fund gjithmonë sezonit bëjmë bilance për shumë gjëra, por ne nuk do të bëjmë bilance se patyshim do kemi kohë për bilancet. Por duhet të nisja me zhvillimet më të fundit, ato të ndryshimeve në qeveri, si u duk Kongresi i Partisë Socialiste, fjalimi Ramës. Tani ti marr tre shkurtimisht me radhë. E para ka dalë nisja nga Kongresi. Ishte shfaqje e radhës që ishte fiktive, domethënë që s'ka të bëjë me realitetin. Kjo është më së e vërtetë. Të mund ta dëshmojnë të gjithë njerëzit. Madje ne për një projekt tjetër bëm një analizë të komenteve të mediave sociale të kryeministrit. Dhe si rallë herë për herë të parë ka ndryshuar ajo kahu i komenteve të njerëzve. Nga të gjitha furçaxhinj hiq këta që janë vrarë të poshtë, pjesa më e madhe e komenteve dhe pra e feedbackut, nëse bën një scraping, është një metodologji që bëhet. Ti aty dallon që mbi 80% e komenteve janë negative. Çapshin më vonë, po prap scraping i kapat etj etj. Dhe kjo është e çuditshme, që reflekton mos përputhjen e realitetit atë që kam kaq kohë që ta them. Pra një kongres që ishte vetëm fjalimi i Ramës, domethënë që të themun, të bëjun, të marrun të vetë. Me të drejtë, unë jam dakord me këtë. Unë thjesht po përsa kohë gjë politike, është parti politike, ai është drejtuesi dhe unë jam dakord me të. Ta kam thënë që ai është ai në këtë mes në rregull. A përfaqëson realitetin, s'përfaqëson realitetin? Jo. Unë jam në domethënë në perceptimin tim ka humbur kontrolli i kujt? I gjithë Shqipërisë. Ta po jetoj në një realitet që është fiktiv komplet. Dhe unë mund ta marr me gjëra të vogla. Kur thua këta, referohesh vetëm PS-s apo edhe PS-s e PD-s? Po PS-s do të reflektojmë. Ne jemi dakord, prandaj e bëre pyetje. Ka dorë në vendimarrje. Të pyeta se pyete për Kongresin, por kur thua këta i referohesh gjithë klasës politike. Po, gjithë klasës politike. Po tani po flasim për këta që kanë në dorë vendimet, se mund të ankohen edhe për PD-n, po lesht kanë dorë, s'ka gjën dorë. Kuptoj që këta që kanë vendimin në dorë kanë dhe shkopin dhe arën dhe të gjitha karrotën. Që ideja është e tij që janë shkëputur nga realiteti. Dhe këtë mund ta them me shembuj nga më të komplikuarit te shembujt e për shembull, mund të them një shembull të turizmit. Të gjithë problemet që pati turizmi këtë vit u shpallën agitator dhe u krijuan armiq prej letrës në kohën e komunizmit pa grupi strukturuar që as nuk e di edhe vet si kanë guxim edhe besojnë. Mund të marrë shembull tjetër. Se nuk është vërtetuar se ka pasi sulm? Po çe vërtet të punë afusin vetes se prapja bëjmë armikun tjetrit. Ne sheku ja kemi futur për herë vetes. Dhe kemi nxjerr gjithmonë armikun e huaj. Njëra ka pas fajin. Kemi gjetur armikun. Turku, njëra ka pas Venediku, njëra ka pas Greku, njëra ka pas Serbi, tani pastaj ka qenë i mbrojtshmi. Ishte si puna e asaj batutës famshme. O ka pus nafte, o ka grup armiqësor. Kështu që ndaj mendin çfarë do bësh. Kjo është puna jonë këtu tani në këtë aspekt. Një shembull tjetër mund ta marr, domethënë po digjet lezha po krijesh parlamenti dje. Po. Dakor, dhe ajo është djegje e frikshme. Dhe po të shikoje, kanë ikur të gjitha strukturat e shtetit thoshte, ka ikur drejtori i kësaj, zëvendësministri i kësaj, drejtori i kësaj. Pra kanë ikur të gjithë ata që s'bëjnë punë, se irgjint. Por zotri, kush po bën punë aty që fik zjarrin? 30 vjetar nga se vetëm që bëjnë punë dhe që meritojnë merit janë forca armatosura, që ne i çojmë kudo. Kudo ku janë ata? Çfarë dalin? Po për çdo gjë janë forca armatosura. Pra të marrin shembull të madh, një shembull të mesëm, pra marrin shembull të vogël. Po vija tani rrugës te Euronews-i, në të djathtë autostrada e famshme kjo nga rrethullimi deri këtu te Tegu, ka hapur njëri një rrugë tjetër për dalë autostradë se po bën grop ndërtimi. Pra një shtet i shkalafitur në këtë far forme, pra kush do këtu hap çfarë të doj, bën çfarë të doj, hap çfarë doj, pallon çfarë doj, bën çfarë doj, ne flasim për kongresin e Marsit. Se ky është kongresi i Marsit dhe i Honës, nuk është kongresi i tokës, e kupton? Tani thën këtë, kalojmë te emërimet. Po. Janë dy aspekte të emërimet. Aspekti i parë është metodologjia. Dhe mua më pëlqen që këta e marrin vesh në sallë, që do pushojnë, do vijnë, do hiqen, do bam marrin punë. Pëlqen kjo gjë. Më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë sepse ai zotria e di çfarë bën. Pra, nga ne si popull kërkon struktura demokracie, përgjegjshmëri drejt shejtan. Nga ana tjetër, s'ka. Pra, bam kështu do bëhet. Sepse e di që po të ketë strukturë s'do bëj punë. Do ketë njerëz do kenë mendimin e tyre, po në parti s'ka nevojë të kesh mendimin tënd, duhet mendoj partia për ty, e kupton? Ti futu vetëm hysh ulë dilloz. Kështu që në këtë sens, si procedurë emërimi, jam dakord, nuk jam dakord. Pse? Pse janë profilet pa njohura, kontributet pa njohura. Domthonë, janë ministrat janë profile politike, tash themi atë që është. Po, në këtë rast ka zgjedhje teknik. Një farë, domthonë, unë nuk e di ku te ministri i financave të Shqipërisë. Po sa ty duan ndalim, Ervin Mete për ty pse u hoq? Ervin Mete për mua nuk e di pse u hoq, sepse u hoq për kulisa. Fjalët lart e poshtë në për Tiranë thonë që u detyrua të firmosë dhe nuk firmosi.
duke marrë parë sukses. Sipas teje, duke qenë se e njeh shumë gjendja, ai zotria gjatë kohës e ka bërë punën mirë apo jo? Ka bërë zero më. Për vinetë atje ku ka qenë ka bërë zero, vetëm lekë ka marrë. Tash unë stuam se është punë spaku kjo punë, ti verifikoj spaku se ka marrë lekët. Pra nuk është se ka bërë si ministri thua. Ideja është ti, s'ka prej si ministri fare. Pastaj ç'punë do bënte me 3 muaj? Me 3 muaj ti duhet djesh halen ku ke te zyra. Tash mund të thotë ka klasi mobile kote, ta them seriozisht. Shpullohej që. Pra thuhet lart e poshtë që sfirmosi çfarë duhet firmoste. Se ka menduar që do vidita do dalë përgjigje personale dhe ata dhe unë dynjan. Si shumë të tjerë, dhe, po që sepse hoqi nuk më intereson fare. Pra arsye sepse po, Ministria e Financave është pozicion politik, që do thotë, këtu prej 12 vitesh, Ministria e Financave, cilë do ministrare, nuk ka pasur një identitet, nuk ka pasur një vizion, ore ku ta qosh këtë ministrit, çfarë do bësh me këtë? Marim, po ja fus kot tash, miksin, bujqësin, ku, çfarë do bëjmë, ti je ministri, ti je institucioni politik, ti vendos strategjin, vizionin, ku do vemi, dakord? Hajde kthehemi mbrapa, po ja fus kot shëndetësis, kthehemi mbrapa, çfarë do bëjmë, ke kishin fala, sa jemi fala, sa kemi arritur në këto objektiva, pas 12 vjetësh? Vim te financat, cili është problemi? Ty të është eurozuar, të euroizuar gjithë ekonomia shqiptare, po të hy euro pa fund në Shqipëri, ti llogarit në statistikat e tua vetëm 1/3 e asaj që është në treg. Ora, ti si ministër, ke përgjegjësi? Si po hyn kjo mall? Si kontrollon ti këtë fluks? Ka vajt euro si ti ishe dinar i atërshëm, më mund të përfill me 1 euro. Po po. Dhe a ç'a implikime shka? Ç'a probleme shka me kreditë këqija? Ç'a probleme shka? Në kupton? Do ty të ndolën 2-3 mega skandale ti si ministri i financash në këtë industri financiare me banka me drejtimin shqiptar. Nuk ke përgjegjësi? Se je partner me Bankën Qendrore apo jo keni marrëdhënie të kontrolloni lekun dhe ekonominë e vendit. Me miratimin, pse ty të del çdo vit në raport që 85% 90% e planit të investimeve të buxhetit realizohet vetëm nëntor dhjetor. Dhe të delin auditet çdo herë për mos realizim të planit të investimeve. Pse? Po se i lën në fund. I lën në fund, që do të thonë çfarë? Atëherë kopsitesh e kishe beqja këtë punë. 20 gusht edhe 24 dhjetor i bënte tendrat beqja. E kishin rregull. Pra, në këtë sens cili nga këta ka pas identitet politik që unë ta gjykoj si ministër financash të quhu tani? Mund të jetë zotri Pur, nuk e njeh, ta them seriozisht. Nuk e njeh fare. Unë nuk vëzoj në dorë asnjërin prej, nuk vëzoj në zer për asnjërin prej tyre. Por që nuk i njoh as si emra as si profesionist në sens. Sa klir janë ata për? Dhe minimalisht. Për të sa klir janë ata për punën e tyre? Zero. Zero. Zero, por nuk ka qenë i lirë as ky, erimi ata që është më konsoliduar qoftë nga ana komuniste, qoftë nga ana e lekut që ka marrë lart e poshtë para më parë atje atje, por tjetër gjë. Sepse kaq kohë në karrierë ti normalisht do kesh marrëdhënie me njerëzit. Ta nuk i njof, nuk dhe nuk di që të ketë ndonjë ministër që i konsoliduar të ketë një vizion, do bëj këtë. Siç deri diku Boti i thoshte Berishës atëherë, ore s'bëhet kjo, nëse e mban mend. Pritet së vërtetë, kishte Boti i thoshte Berishës, ore kjo s'bëhet, o mik. Nuk të dalin shifrat këtu. Ti thua që nga ajo askush nuk aktor. Që nga ajo ka qen deri diku Shkëlqim Cani, po që nuk zgjati shumë. Ja duket. Pse një kryeminist në 12 vjet ka dërguar 13 katë me të ministra financash. Donë 6 muaj. Po. Rrim etj etj. Pra, po nuk mund të lutem ndjes për shkak të situatës zjarreve që përmendë që janë të gjitha ata që nuk bëjnë punë të rën.